tjetër. Bakanë ne përgëzojmë sepse ruam traditën shqiptare. Për arsimimin e fëmijëve, për të ardhmen e këtij vendi. Kështu që ne kemi shumë pozitive dhe entuziaste për përpjekjen që bën ti. Modeste, me gjatë vogla, por që ti e bën këtë me dhe shumë dashuri. Faleminderit, kam shumë mirë. Ne jemi shumë të entuziaste për juve. Ku kemi në një gjendje sikur nuk e shoh. Ne ju ndjekim nga pas me shumë dëshirë.